Për këto jam shumë i shqetësuar dhe jo për ato që shqetësohen të tjerët, ose as për ato jo e jo që proklamohen si kërcënime ndaj Kosovës. Kosova ka që në vitin 1999 që nuk është në asnjë kërcënim, nuk ka kërcënim për Kosovën. Zero. Kërcënimi është vetëm në mendjet e politikanëve në Kosovë dhe është vetëm një mënyrë për të bërë politikë të brendshme duke përdorur hijen e një kërcënimi që nuk ekziston. Serbia e ka humbur Kosovën përfundimisht në vitin 1999 dhe Serbia nuk ka asnjë fuqi që t'i bëjë që t'i prekë Kosovës asnjë fije flogu. Këtë e di cilido që e shikon skenën pa interesat elektorale brenda Serbisë apo Kosovës.